Ju përshëndes të gjithëve, jemi në transmetim në Syri Televizion dhe Syri.net. Do të flasim sot për situatën e shqiptarëve në zonën e Medvegjës. Vazhdimisht ka artikuj që flasim për një fenomen që po ndodh në fakt në heshtje aty. Bëhet fjalë për shpopullimin e banorëve të zonës. Për diskutuar lidhur me ato çfarë po ndodh, me shifrat alarmante në fakt të largimit të shqiptarëve nga zona e Medvegjës, me mua në studio sot është zoti Muharrem Saliu, kryetari i Degës Alternativa për Ndryshim në Medvegjë dhe njëkohësisht themeluesi i Forumit Shqiptar për Zhvillimin Ekonomik në Serbi. Përshëndetje, mirë se vini, kënaqësi që kam në studio. Mirë se u gjeta, faleminderit. Zoti Saliu, teksa ju referohem shkrimeve që përmenda në fakt në nisje të kësaj bisede, është edhe shkrimi juaj më i fundit që lidhet pikërisht me këtë fenomen, me fenomenin e ju e cilësoni lëngimi vazhdueshëm në fakt i Medvegjës dhe e lidhni këtë me një shpopullim. Çfarë po ndodh konkretisht aty? Çfarë po ndodh, themi në 4 vitet e fundit në mënyrë shumë agresive, edhe pse kjo dukuri, kjo shfaqje ka filluar që nga viti 2011, por në këto 4 vitet e fundit në mënyrë shumë agresive po fshin nga regjistra civil pjesëtarët e komunitetit shqiptar në Serbi, me theks të veçantë në Medvegjë. Dhe kjo po vazhdon, po ndodh pa ndërprej në mes të heshtjes së Tiranës dhe Prishtinës, e ku ta diun, prandaj edhe e kemi shkruar ashtu lëngim, sepse nuk është se ndodhi dje dhe u mbaroi, por po vazhdon. Ka filluar shumë herët me hapa më ngadalshëm dhe tani me një intensitet më të lartë derisa u reflektua në mënyrë shqetësuese edhe në momentin e zgjedhjeve lokale që patëm para 2 muajve, pak a shumë kështu, derisa ne humbëm mundësinë për të përfaqësuar në asamblenë komunale si pasojë e kësaj dukurie, duke mos patur votues për të votuar dhe për të zgjedhur të votuarit. Kur ka nisur ky si fenomen, sepse tashmë kemi arritur në shifra shumë të mëdha që ju thoni, por kur ka nisur ky si fenomen? Kjo lind si themi kështu si fillim në vitin 2011, kur Republikës Serbisë imponohet gjatë rrugës për reformave në rrugën për integrim, imponohet edhe ligji, të rishikohet ligji për statutin e rezidentit, dhe ky ligj kryesisht disiplinon rastet kur një i huaj du të arrijë statutin e rezidentit, qoftë për arsye martesore, për arsye biznesi, apo për arsye migrimi, siç kemi për shembull kohën e fundit migrimin që në masë për arsye që shkaktohen nga luftat e ku ta diun, dhe këte segment të caktuar të këtij ligji kanë keq interpretuar qëllimisht në dëm të shqiptarëve, kryesisht në Medvegjë, dhe përmes këtij segmenti ligjit kanë pasivizuar mira shqiptarë në Medvegjë. Fillimisht kanë pasivizuar një 80% kështu në mënyrë pa fare kriter, derisa kemi pas raste që edhe policit ju ka pasivizuar adresa, edhe punëtorit që ka punuar në komunë, edhe njerëzve dhe me thonë nuk kanë pas kritere, me qëllimi ka qenë të reduktojnë numrin e popullsisë në 1% të caktuar, dhe pastaj nëse dikush është ankuar, kanë shikuar të riparojnë ato ku kanë pas interes të riparojnë. A ka çdo konkrete që lidhet pikërisht me këtë shpopullim që ju flisni dhe nga dalin ato të dhëna? Të dhënat janë bërë tani të themi publike, sepse edhe pse këta e kanë bërë në mënyrë të fshehur, absolute, pa lajmëruar askënd, njerëzit është sikur të themi se tani ka ndodhur një tërmet dhe ne nuk dim, ndodhemi në momente të ndryshme, në vende të ndryshme. Shqiptarët janë ndodhur në përgjithë botën në këto momente, po edhe në Medvegjë, dhe pa ditur fare në një moment caktuar kur s'ka don dokumenti apo kur ka nevojë për një dokument, shkon dhe verifikon se dokumentet e tij nuk janë më të vlefshëm, janë anuluar në sistem. Çfarë mbetet në këtë situatë? Çfarë mbetet qytetarit? Mbetet vetëm frikë dhe pasiguri, sepse për shembull sot kemi njerëz të smur, cilët për shembull kanë filluar një terapi në vitin paraprak dhe sot në një moment nuk mund ta vëzhgoj ta çojë më tutje terapinë sepse nuk ka më dokument valid. Kemi biznese individuale, cilat nuk mund të regjistrojnë pajisjet e tyre, makinat apo veturat apo pajisjet për bujqësi e tjera, sepse nuk kanë më dokument valid. Një individ të cilit i pasivizohet adresa, faktikisht ai nuk mund as të jep një autorizim që dikush tjetër disponoj me të mirët e tij materiale, dhe kjo në një farë forme po pamundson disponimin me prona apo me asete çfarë kanë shqiptarët atje. Faktikisht po i zhvesh nga identiteti dhe automatikisht po
po angrin të mirat që i posedojnë, sepse nuk janë më në gjendje që të dëshmojnë se ato të mira materiale janë të personave në fjalë. Ka pasur reagim nga vetë qytetarët, nga vetë shqiptarët e zonës së Medvegjës lidhur me këtë çfarë ka ndodhur? A kanë ata një mundësi për t'u ankuar lidhur me shpopullimin, por dhe ajo që thoni, zhveshja nga të gjitha pronat që ata kanë? Mendoj se janë shumë faktorë që kanë ndikuar apo i kanë paraprikur kësaj situate dhe është në një farë formë është para pregadit kjo në mënyrë që të ndodhë në heshtje apo në mënyrë që shqiptarët mos kenë mundësi të tregojnë se çfarë po ndodh. Fillimisht duke pasur 4 viteve të fundit, dhe me thonë, po edhe më gjatë edhe më shumë, një tension të vazhdueshëm me bisedimet në Kosovë dhe vëmendja ka qenë e koncentruar rreth këtyre bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë, derisa në heshtje është bërë pastrimi etniki shqiptarëve në Medvegjë, po edhe më tutje jashtë Medvegjës. Zhdukur thoni ju ndjes që ndërpres në më pak se 4 vjet janë pasivizuar, hequr, fshirë, zhdukur mbi 4000 adresa të qytetarëve të Medvegjës. Eksakt. Biles shkojmë edhe më shumë. Në shqiptarë në Medvegjë supozohet se mund të jenë diku në afër 8000 deri 9000, por realisht sot kemi 1500 dhe është ky numër shumë i madh. Ato 4000 është shifra që referohemi vetëm vitit 4 vjetë. Vetëm në 4 vjeçarin e fundit, sepse kemi në zgjedhjet e fundit lokale në vitin 2015 kanë qenë afër 5000 e disa votues në lista, pa llogarit ato moshën 18 vjeçare. Dhe tani kemi përfunduar me 1500, do të thotë se mungojnë 4000 vetëm në këtë 4 vjeçar, por nëse shkojmë edhe me tutje në vitin 2011, do të thonë mungon edhe një 4000 tjetër që i kanë fshirë më herët. Ndërkohë që po ndjekim vazhdimisht edhe hartën ku shihet qartësisht edhe zona e Medvegjës. Zoti Saliu, pse mendon që ndodh ky fenomen dhe ku po çon ky fenomen? Mendoj se kjo euforia e korrigjimit kufive asgjë nuk është e rastishme. Ne kemi një ekspansion shekullor nga Serbia në dëm të territoreve shqiptare dhe këto janë plana fatgjate në cilat ne ndodhemi tani, do me thonë, dhe ne si hapësirë e kufizuar ku jemi atje, nuk është se kemi mundësi manovruese shumë të madhe, do me thonë, nëse nisimi nga vetë termi se si që jemi identifikuar ne në Serbi me termin lugin, do me thonë, len të kuptoni se shohim me kujdes hartën se i referohet pjesës tjetër ku është Preshiva dhe Bujanovci. Po, dhe me një farë forme len ndamas Medvegjën. Nëse marrim një krahasim me Republikën Srpska, edhe pse është krijuar në themelet e saj, do me thonë në bazë të krimeve cilat kanë lindë atje dhe i dim gjitha, ato prapse e krijojnë dhe e pagëzojnë me një emër që e lidh me Serbinë, do me thonë Republika Srpska. Arrin që të ruajnë pra identitetin e tyre. Ndërkohë që këtu u imponohet një emër që identifikohet me një hapësirë gjeografike dhe nuk përmban elementet që është elementi shqiptar, as nuk quhet Kosovë lindore, nuk quhet për shembull krahin shqiptar, apo nuk ka pas mundësi që të identifikohet me diçka më kombëtare, por jo në këtë formë. Dhe kjo, do me thonë, sot dëshmon këtë me vetë faktin se në Medvegjë është bërë kjo luftë në mënyrë të vazhdueshme dhe të heshtur që të lirohet, themi kështu, nga komuniteti shqiptar. Është më rëndësishme të ceket edhe kjo se ne viteve të fundit, po përsëris tensionet në Kosovë, situata pas edhe në Shqipëri nuk ka qenë shumë e konsoliduar, sepse edhe këto tensione sot që janë edhe këto po reflektohen tek ne dhe po i vuajmë shumë, bile më shumë ne atje se sa ju këtu. Të gjitha këto kanë ndikuar, por në Serbi supozohet se jetojnë afër 7 milion banor, prej tyre 30% nuk janë serb. Serbia nuk është shtet i serbëve, është shtet i qytetarëve të Serbisë. Dhe në ato qytetarë edhe ne e ndjejmë veten. Do me thonë, ka një dallim substancial mes pakicave që sot quhen pakica në Serbi, po flas për bashkinë shqiptare, dhe pakicave tjera që jetojnë në Kosovë. Pakicat që jetojnë në Kosovë derivojnë kryesisht nga reforma territoriale që është bërë pas luftës, ku janë shkput territore nga Serbia të banuara me serb dhe janë fut në Kosovë, dhe janë shkputur pashtu territore nga pjesa lindore e Kosovës të banuara me shqiptar, që janë këto që po flasim tani dhe kanë kaluar në Serbi. Dhe ndoshta kjo është dëmi më i madh që ka krijuar Kosovës në tërë këtë periudhë. Pastaj kemi një rritje dhe një forcim të këtij komuniteti serb në Kosovë në mënyrë të dukshme, ndërkohë që kemi një zbehje dhe një degradim të vazhdueshëm të substancës shqiptare në Serbi. Nëse gjitha këto, do me thoni, shohim kështu me radhë, është lehtë për të kuptuar se sot
si që thash në fillim, do me thonë, ne si qytetar të Serbisë, e kemi më të lehtë, do me thonë, në krahasim me këto pakica tjera, sepse ne ndihemi në vendin tonë dhe edhe nëse Shqipëria nuk brengoset fort për ne, themi kështu kushtimisht, se sigurisht se brengoset apo Kosova, ne prapë ndihemi në vendin tonë. Dhe vetë fakti që ne ka vite, do me thonë, që pas luftës kur është hapur Shqipëria, nuk kemi përfituar asnjë lloj ndihme dhe prapë nuk është se ka munguar më pak apo është rrit më shumë dashuria ndaj vendlindjes, dëshmon se ne kemi qenë për herë aty, edhe para slavëve, do me thonë edhe gjatë kohës së Osmanëve, kur kanë qenë me tutje, ne jemi aty. Është vend natyral. Ndërkohë që nuk ndodh kështu me pakica tjera. Ato vazhdimisht asistohen me mjete materiale, me miliona që derdhen gjatë çdo dite apo viti nga Serbia në Kosovë për t'i mbajtur gjallë, sepse është diçka artificiale. Mirë po, në praktikë, po funksionon kjo. Sado që nuk është e drejtë kjo po funksionon, sepse ne po e paguajmë çmimin, po zhbehemi gradualisht dhe kjo është situata çfarë jemi sot. Është vazhdimisht në fakt që zona e Medvegjës ndihet e braktisur, e harruar as mes Kosovës, as mes Serbisë. Çfarë të drejtash u mohojnë çdo ditë për ta bërë më të qartë për gjithë ata që na ndjekin? Çfarë të drejtash u shkelen qytetarëve të zonës së Medvegjës sot që flasim? Mendoj se në këtë moment nuk është më e rëndësishme të flitet për drejtat, derisa na mohojnë identitetin dhe nuk ekzistojmë më fare. Unë mundem sot që po flas këtu me ju, ato duke keq përdorur dhonat e mia, verifikojnë se unë kam dalë nga Republika e Serbisë, siç kanë bërë me mira shqiptarë të tjerë, dhe thotë ne kemi dërguar policinë për të verifikuar adresën tuaj, kemi konstatuar se ju nuk jeni në shtëpi dhe mund të më fshin adresën sot edhe mua që jam sot këtu. Prandaj, derisa kjo është duke ndodhur, mendoj se nuk ka kuptim flasim për drejta tjera, sepse ne nuk jemi më pjesë atij vendi natyral aty ku kemi qenë për herë. Mund të flasim çfarë drejtash u kanë mohuar shqiptarëve para se të vim në këtë shkollë. Aty sigurisht se kemi për çfarë flasim, do të thonë ka munguar infrastruktura dhe duke u imponuar varfëri të vazhdueshme shqiptarëve aty kanë nxitur shpërnguljen. Po, shqiptarët kanë pësuar vazhdimisht diskriminim edhe në punësim, kanë pësuar diskriminime të lloj-llojshme, do me thonë, por kjo është tani një krem njerëzor me cilin po imbulojnë gjitha ato diskriminime që na i kanë bërë në mënyrë kronologjike deri në këto ditë. E ndodhur në këtë situatë zona e Medvegjës, a jeni përpjekur ju si përfaqësues i kësaj zone, shqiptarëve zonës së Medvegjës, si themelues i Forumit Shqiptar si kundër i tham për zhvillim ekonomik dhe kryetari i Degës Alternative për Ndryshim në Medvegjë, që ta përcjellni gjithë të shqetësim tek autoritetet në Kosovë, nuk e di te autoritetet në Serbi apo te autoritetet në Shqipëri, apo tek autoritetet që veprojnë të Bashkimit Evropian në kuadrin edhe të negociatave dypalëshe, cilat tashmë kanë ngecur, po flasim në periudhën më të mirë të saj. Tani 2 muajt e fundit, gati 3 muaj nga zgjedhjet, kemi realizuar disa kontakte në mënyrë intensive, duke filluar nga Komisioni i lartë për pakica në OSB në Hag, deri tek disa ambasada më relevante në rajon, sikur ajo e Gjermanisë, e SBA-ve, tjera, dhe kemi nxjerrë këtë dukuri në shesht. Sigurisht se janë të shqetësuar, sepse kjo, siç e thash në fillim, është bërë në mënyrë me një diskrecion shumë të lartë dhe njerëzit vetëm kur janë ballafaquar e kanë kuptuar se çfarë po ndodh, por pa e ditur se kjo është një lloj epidemie, themi kështu, që ka prekur gjithë komunitetin shqiptar atje në Medvegjë. Prandaj, siç e thash në fillim, ky vakumi i zgjedhjeve në Kosovë dhe ky rinumërimi apo situata tensionuar këtu tani në Shqipëri janë gjitha gjëra që nuk na ndihmojnë neve as pak në Serbi. Po heshtet për këtë fenomen, a ka mundësi të frenohet ai në këtë moment që po flasim? Ne jemi duke kërkuar që të kthehet gjendja siç ka qenë e vitit 2011, do të thonë të kthehet të vënë në funksion regjistra civil të gjitha pakicave apo gjithë populli qytetarëve që jetojnë aty në Medvegjë, siç ka qenë në vitin 2011, të krijohet një komision nga pala shqiptare dhe serbe dhe ndërkombëtar dhe të shihet rast për rast kush duhet preket nga ky ligj dhe kush jo, sepse po të aplikonin këtë ligj edhe për popullatën serbe, me këtë ligj gjysma e popullatës serbe në nivel të shtetit të Republikës nuk do duhej të ekzistonte sot po të aplikonin këtë ligj. A keni pas mundësi ta kundërshtoni këtë ligj që kur ka qenë në fazat e
projekt ligjit, le të themi, apo zëri nuk është dëgjuar? Atëherë ka pas mundësi të kundërshtohet, në fakt, për fat keq në vitin 2011, shqiptarët e Serbisë kanë pas edhe një deputet në Parlamentin e Serbisë, i cili e ka votuar këtë ligj, por mendoj se ka qenë në një paketë të ligjeve që ka kaluar ashtu në një formë Pa u bërë shumë bujë, le të themi. Pa u bërë shumë bujë dhe pa e kuptuar rëndësinë e tij dhe pastaj me sa po shihet ky ligj është krijuar enka që të aplikohet në këto zonat rreth kufirit ku ka shqiptar dhe nuk është aplikuar askund në Serbi, sepse nëse u referohemi statistikave që kanë nxjerrë disa organizative qeveritare, del se në nivel të Republikës është aplikuar nga 1 deri në 3%, ndërsa vetëm në territorin e komunës para 4 viteve ka qenë 40%. Dhe tani po arrin domethënë kulmin, janë duke na fshirë gjithëve. Po. E qartë, përsa i përket autoriteteve në shtetin e Kosovës, tashmë jemi në kuadrin e formimit të qeverisë së re të Kosovës. Sot që ne flasim dhe zhvillojmë këtë bisedë është procesi i rinumërimit të votave në kuadrin e zgjedhjeve. Në shkrimin tuaj thoni që është heshtur, si nga qeveria e Kosovës ashtu edhe nga ajo e Shqipërisë. Çfarë prisni në vijim, ose pse mendoni që është heshtur? Ne kemi rënë në grockën e euforisë apo dëshirës për t'u bashkangjitur Kosovës dhe kjo është ushqyer vazhdimisht, sidomos viteve të fundit nga Kosova, nga qeveria e Kosovës, se këto pjesë do i bashkangjiten Kosovës. Kanë shkuar aq larg derisa filluan të na bindin se Serbia nuk po e pranon Kosovën siç është, vetëm në rast se i bashkangjitet edhe Presheva, Bujanovci dhe Medvegja. Është folur veçanërisht edhe një vit më parë, kur ishte në kulmin e saj teza e korrigjimit kufive. Prandaj, duke u marrë me këtë, sikurse përfaqësues politik të asaj kohe nuk i kanë kushtuar shumë rëndësi, sepse s'është me rëndësi çfarë do ndodhë, sepse do kalojmë me Kosovë. Ndërkohë që gjërat nuk janë askund ashtu, as nuk kanë qendosh të marrin këtë kahje, dhe sot jemi në një pozitë shumë të vështirë dhe vështirë të riparueshme, sepse duhet një presion i mirëfillt që të imponoj Serbisë që të rikthej gjendjen demografike në vitin 2011. Përndryshe, gjendja është vërtet alarmante, jo vetëm për vetë faktin se po cënohet substanca shqiptarëve, po për vetë faktin se po vështirësohet jeta e shqiptarëve fizikisht, është e vështirë e përballueshme me një njerëz që nuk ka dokumenta. Imagjinojeni ju dilni nesër mëngjes gdhini pa asnjë dokument valid, çfarë mund të bëni? Çfarë jete? Nuk mund të lëvizni, nuk mund të bëni asgjë. Drejt cila vendeve kanë shkuar më shumë, ose drejt cila zonave kanë shkuar më shumë ata shqiptarët e Medvegjës, të cilët tashmë janë detyruar të largohen? Tani nuk e kuptova pyetjen, kush është prekur më shumë nga ky fenomen apo banorët të cilët janë detyruar që të largohen tashmë? Është faktike, ka një numër të madh të tyre që janë detyruar të largohen nga zona e Medvegjës në kuadrin e gjithë politikave të shpopullimit të tyre. Çfarë ndodh? Shkojnë në emigracion? Numri më i madh që është larguar nga Kosova është pas marrëveshjes Kumanovës, kur forcat ushtarake serbe, të gjitha formacionet që kanë ekzistuar në Kosovë, largohen nga Kosova dhe vendosen përbri Kosovës në brendi të Serbisë në këto territore ku janë banuara me shqiptar. Dhe aty, në atë kohë kemi shpërngulën më të madhe që kryesisht lëvizin drejt Kosovës. Mirë po, një numër i madh i tyre janë pa dokumenta, sepse derisa është krijuar administrata në Kosovë, kanë kaluar disa vite dhe ndërkohë shumicës së tyre ju kanë skaduar dokumentat, pastaj nuk kanë pas më mundësi të dalin nga Kosova pa dokumenta dhe si pasojë nuk kanë pas mundësi as të nisin një jetë të re me dokumenta në Kosovë, sepse nuk kanë pas një dokument bazë për të bërë një kërkesë në mënyrë që me kalimin e kohës të arrijnë të drejtën e një dokumenti në Kosovë. Një numër i madh i tyre kanë ngel pa dokumenta që atëherë dhe për fat keq edhe këto që gjatë viteve, domethënë në këto decenjet e fundit kanë migruar jashtë, sot ndodhen pa dokumenta. Të gjithë shqiptarët e Medvegjës kryesisht, po them sepse këtë dukuri vitin e fundit, sidomos këto muajt e fundit, po e shohim edhe në Bujanovc, tani në Bujanovc ka arrit numrin 1000 ku po u pasivizojnë adresat. Atje bëjnë për një arsye tjetër, se po kalojmë me një temë tjetër, sepse në pranverë pritën zgjedhjet lokale. Jo, lidhen këto sigurisht. Dhe në zgjedhjet lokale, herën e fundit shqiptarët kanë fituar shumicën e komunën e Bujanovcit, tani Serbia don që të rikuperojë terren, të themi kështu kushtimisht, duke i pasivizuar adresat e shqiptarëve, i nxjerr jashtë listës do me thoni lenjë u mohon të drejtën për të votuar dhe kështu rrit probabilitetin që komuniteti serb të fitoj
të rimarrë komunën në Bujanovc. Ta drejtoj dhe ta atë drejtoj. zonë Dhe me thonë, është një dukuri e cila po vazhdon drejt Bujanovcit për përfunduar në që Preshevë. sigurisht ndikon në jetesën e përditshme të banorëve të kësaj zone. Si lidhet gjithë kjo situatë? Ose a lidhet, po e bëj pyetjen pak ndryshe, a lidhet kjo me tezën për korrigjimin e kufive? A ka pasur ndikim veçanërisht në kulmin e kësaj teze një vit më parë tek kjo çështje, tek çështja e shpopullimit, është lejuar terren? Tani sigurisht se mund të ketë qenë edhe kjo arsye për të gjetur një terren më të zbehur nga komuniteti shqiptar dhe për të pretenduar që me që nuk ka shqiptar do të ngelet Serbi se ku ta diun, por këto nuk janë arsye që ne do të miremi me to apo që e arsytojnë këtë veprim. Ne do të mbrojmë të drejtën tonë, siç e thash në fillim. Ne nuk kemi pse të shohim nga Kosova apo nga Shqipëria, ne jemi në vendin tonë, ne jemi qytetarë të Serbisë dhe Serbia nuk është Republikë e Serbëve, është Republikë e qytetarëve të Serbisë, aty jemi edhe ne. Do të thonë nga 7 milion janë 30% janë të tjerë që nuk janë serbë dhe në ata 30% janë 10% shqiptarë. Para serbëve kanë qenë osmanët dhe pas tyre kanë orë këta, nesër nuk e di kush do jetë aty, ne nuk kemi nevojë të miremi me çfarë do ndodhë në Shqipëri apo në Kosovë. Kosova dhe Shqipëria do të miren me ne aty ku jemi, të na ndihmojnë që ne të jetojmë aty. Ndihma në këtë rast është vetëm garantimi i drejtave. Se nuk ka ardhur kjo ndihmë deri tani? Po ja, përsëris se Serbia është e shkallë që të krijoj vatra krize, të imponoj gjëra të spostoj vëmendjen nga ato çfarë i bën realisht. Mungesë vëmendje duhet të them apo ka qëllime të tjera? Po sigurisht ajo është vendosur vëmendjen në Kosovë apo dikun tjetër në mënyrë që të realizojë në heshtje planet sepse don të vazhdojë me ekspansionet e veta. Shikon, në vitin 1878 Medvegja ka qenë pjesë e vilajetit Kosovës, njëri prej 4 vilajeteve shqiptare të kohës. Dhe në atë kohë është aneksuar thjesht për ta themi kështu kënaqur Serbinë që këtë Rusinë që mos të vazhdoj drejt perëndimit më. Duke qenë në një kufi apo në një zonë ku bëhen interesat, domethënë ose ku ndalojnë interesat e fuqive të mëdha në këtë rast lindja dhe perëndimi, mund ndodhemi sot të favorizuar, nesër më pak të favorizuar, dhe kështu ka qenë edhe koha kur kemi përfunduar në Serbi. Por kjo, siç e thash, ne nuk do të miremi se kush vjen dhe kush shkon. Ne jemi në vendin tonë dhe kemi nevojë të jetojmë aty, nuk kemi as interes, as nuk do të kemi pretendime që të spostohemi dikun tjetër. A prisni që të drejtat tuaja të jenë tashmë më të mbrojtura ose të ketë një lloj politike tjetër, një lloj vëmendje tjetër tashmë që ka një ndryshim ose pritet një ndryshim në qeverinë e Kosovës? Presim shumë nga ky ndryshim dhe në fakt era e re politike, qeveria e pritur tani nga Zoti Kurti dhe kjo lidhja demokratike, shpresojmë shumë se do sjellë një ndryshim radikal, spoku në trajtimin e shqiptarëve jashtë kufiri, në këtë rast shqiptarëve në Serbi. A duhet kishte pasur dhe më shumë vëmendje edhe nga komuniteti ndërkombëtar në Medvegj, sikundër ka vëmendje ndaj detajeve të ndryshme ose ndaj pretendimeve të ndryshme që vijnë nga ana e Serbisë? Sigurisht se duhet kishte pasur, por e them edhe një herë, ato me kohë ju kanë paraprit gjërave dhe e kanë izoluar Medvegjën. Medvegja nuk ka pas një zot vetën sepse edhe në këto subjektet politike që i përfaqësojnë shqiptarët në Serbi, janë 2-3 subjekte që kanë qenë në Bujanovc dhe në Preshevë dhe kanë hapur disa degë të tyre, siç është rasti i kësaj partisë që përfaqësoj unë në Medvegj. Në Medvegj e kanë reduktuar substancën dhe forcat inteligjente në terren nuk kanë lejuar asnjëherë që të hapet një parti, një subjekt i mirëfillt politik në Medvegj, por gjithmonë i kanë favorizuar në Preshevë që ta monitorojnë nga Presheva apo nga Bujanovci. Edhe sot, për shembull, në këtë moment që flasim, në Bujanovc kemi trupin koordinues, kemi Këshillin Kombëtar Shqiptar, kemi dy subjekte politike, kemi gjitha ajo që të mundshme që ekzistojnë dhe në Preshevë, por në Medvegj nuk kemi asgjë. To janë bërë me kohë dhe tani pasojat është vështirë që të riparohen në një mënyrë të shpejtë. Zoti Saliu, në këto momente që flasim, prej disa javësh në fakt, tashmë flitet për një tjetër tezë që është quajtur mini Schengeni ballkanik. Kanë hapur një sër diskutimesh, por edhe pikpyetjesh lidhur me efektet që ka një marrëveshje e tillë. Si e shihni ju banorët e zonës së Medvegjës? Kjo nisma për lëvizje të lirë
nëse futemi në brendina asaj çfarë synohet të arrihet me këtë, një pjesë të madhe të këtyre parametrave e përmban vetë marrëveshja e CEFTA-s, e cila ndoshta gjysmë 50% është e realizuar, jo më shumë. Por çfarë parashef? Parashef lëvizjen e lirë të njerëzve, të mandrave dhe të kapitalit. Gjëra të cilat në këtë rast në Medvegja janë të ndaluara që të trijat, sepse Medvegja është e izoluar në këtë moment. Për të arritur në Medvegj duhet të ateroni në Beograd apo në Shkup. Kemi një orë distancë aeroportin e Prishtinës dhe nuk mund të përdorim për arsye të pengesave kufitare që i ka krijuar Serbia. Faktikisht e ndalon qarkullimin nga aeroporti i Prishtinës, nuk i lejon hyrjet e Kosovës, i quhen si hyrje ilegale në Serbi. Prandaj ndodhemi të izoluar dhe mendoj se nga 3 pjesëmarrësit në këtë iniciativë, spaku një prej tyre është i vetëdijshëm se nuk e ka qëllimin që ta realizojë këtë, sepse për ta lejuar apo për të mos penguar lëvizjen e mandrave, njerëzve dhe kapitalit, nuk ka nevojë të bëhet e tërë kjo zhurmë. Ai kanë pas mundësi, zoti Vučić ka mundësi sot na hap kufinin me Kosovën. Zoti Vučić sot mundet mos na pengojë më që të i privatizojmë punat shoqërore në Medvegj, të cilat i ka marrë ndoshta pa pëlqimin e shqiptarëve fare, sepse kur është bërë shtetëzimi i tokës në vitet e 70-80 kryesisht janë puna shqiptare, të cilat ato janë privatizuar dhe është kriju apo është rrit qyteti ku është sot. Ndërkohë që sot kur është fjala për të privatizuar, shqiptarët nuk kanë drejtën dorë. Prandaj janë gjëra që do të na ndihmonin neve shumë nëse kjo realisht realizohet. Nëse do të përfshijë dhe Kosova në të apo jo, sepse Kosova është jashtë kësaj marrëveshje. Kosova, sa kam kuptuar unë, është pjesë e kësaj marrëveshje teoretikisht, por praktikisht nuk ka bërë pjesë për arsye të fushatës apo zgjedhjeve apo nuk di, dikush thotë se u vetë përjashtuan, dikush po thonë se u nxituan, këto nuk na pritën dhe tani interpretimet janë të ndryshme, por unë desha të koncentrohem në pjesën veçanërisht ana ekonomike, po thoni, duhet që profesoni forumin. Po. Sigurisht se ka një përparësi shumë të madhe nëse realizohet, por unë kam dyshimet e mia të mëdha në sinqeritetin e kësaj marrëveshje. Pse? Po, për vetë faktin se derisa Serbia, jo tek shteti shqiptar apo tek shtetet përreth, por tek shteti ku jetojmë, sepse në fakt derisa na përndjek nga aty, na kufizon, na saboton, nuk na përfill fare, me çfarë elementi mund besojmë në sinqeritetin e kësaj marrëveshje? E qartë. Por për sa i përket çështjes shumë diskutuar prej muajsh, ka pasur edhe presion nga ndërkombëtarët madje që të hiqej dorë nga kjo, bëhet fjalë për taksën e vendosur ndaj Serbisë nga shteti i Kosovës. Çfarë impakti ka pasur? Tani Medvegja nuk është e njohur me ndonjë industri të zhvilluar, ndoshta edhe për vetë faktin apo për fatin e saj që ndodhet në një zonë kufitare, Serbia ka qenë shumë e kujdesshme dhe nuk ka lejuar që të zhvillohet asgjë. Popullata serbe kryesisht jeton me ndihma dhe me asistencë sociale që ndihmon qeveria pushtetit qendror, ndërkohë që shqiptarët duke qenë në kushte të njëjta varfërie marrin rrugën e migrimit dhe në moment kur largohen prej aty, domethënë ju bëhet gjithçka që mos kthehen më ande. Prandaj nuk ka pas ndonjë ndikim në ekonominë ngushtë, themi në nivel lokal aty në Medvegj. Në kuadër këtij forumi ne kemi bërë një investim aty relativisht të madh, domethënë ka disa miliona euro që investuar, pa investim është i destinuar për eksport në Bashkinë Evropiane dhe nuk lidhet, nuk prekën interesat, po. E qartë. Zoti Saliu, falenderoj që ishit me mua në studio kënaqësi. Faleminderit. Shikues të nderuar, ju falenderoj edhe juve për vëmendjen. Miru takofshim.